Zoti Bujar, para disa ditësh festua 65 vjetorin e lindjes. Duke cituar fjalët tuaja, 65 vite nuk janë as pak, por nuk janë as shumë. Si do ta përkufizoni këtë për vjetor? Është një eveniment do ta konsideroja, ku kam parasysh që mjaft kolekt mi nuk kanë arritur ta festojnë 65 vjetorin. Duke pas parasysh të shokët e mi të kushtit gazetarisë si Amar Marko, Shpëtin Gina, që kam patur vërtet fatkeqësi dhe nuk jetojnë ma. Dhe është një knajsi e madhe. Më duke si ku jam në një pozicion në formën i piramides edhe vështroj 65 vite tjetës time. Një jetë me përpjeke, si çdo njeriu, një jetë me mundime, me të mira, me problematik, por gjithsesi jam i kënaqur me ato që kam arrit, duke shpresuar se 65 vite nuk e stacioni fundit. Vërtet e saktë është që nuk jam pak, po dhe shumë nuk janë, duke menduar se do të kemi shumë ende për dhenë, e që nëshë në fushën e krim të arisë. Besoj se keni marrë shumë urime, ka ndonjë urim të veçantë që do të doni të veçonit nga tjerët, ose nga dikush që nuk e prisnit? Urimet, me thënë drejtën, janë pa fund, edhe unë jam përpjekur që çdo urimi të japë përgjigjen që meriton, nga që janë dashamirës, miq, njohur dhe të panjohur. Të gjithë bashkohen në një emrus për bashkët, për jetë gjatësi, natyrisht edhe për fuqishmëri për të mbajtur pemën të ndezur në funksion të interesit të publikut, po dhe në funksion të intereseve të profesionalizmit tim për 4 dekadash, për të shërby sa më mirë qytetit dhursë veçanërisht, për dhe lexuesit të shumët, por të gjithë këtu bashkohen që të ngasë më shumë krimtarin, të ngasë më shumë vetdijen, për dhe më shumë, pasi disa më trajtojnë dhe si një arkive gjallë e qytetit tim në fushën e kulturës dhe në fushën e sportit. Nëse do të kishit mundësi të ktheheshit pas në kohë, do ndryshoni diçka në jetën tuaj? Unë jashtë intervistës ju shpjegova që kam marru fakultetin e shkencë politike, dekën nga gazetarisë. Ndonë se sistemi, djeshëm, nuk më dha të drejtën për të ushtruar profesionin. Paroj që meriton vëmendje është se unë u njoha nga publiku, duke e trajtuar profesionin tim zyrtar në mënyrë morale, pastaj e mora titullin nga publiku, titullin gazetar. Jo vetëm nga diploma, po edhe nga publiku. Duke e drejtuar një jetën time, duke pasur angazhim në televizion, në radio, në televizion private në pas viteve 90, duke drejtuar edhe një gazetë time personale, pra private, të Uta Sport, por nuk mendoj se mund të ndryshoja ndonjë gjë të veçantë. Por ajo që mund të meritoj vëmendje edhe nga publiku është që nëse ato që kam bërë, vërtet i kam bërë mirë, apo kam patur edhe mangësi. Të ndalemi pak tani te karriera juaj, që është e gjatë dhe e larmishme, kryesisht e fokusuar në fushën e kulturës dhe sportit. Në fillimet tuaja, çfarë ju shtyu të merreshit me gazetari, duke qenë se drejta e studimit në fillim ju doli për veterinari? Po, veterinari biles nuk e dinja dhe kuptimin më saktësisht. Veterinar, biles i madhë në tha që nëse do t'jesh doktor, të patën nëse do t'ishte mundë doktor njerëzit. Aty më kuptova që ishte doktor katër. Dhe thjesht një pasioni imi nga vegjilia, duke rrokur së bashku penën dhe topin e futbolit, si çdo i ri, apo adoleshent. Pastaj do të theksohet dhe fakti që mbas gjimnazit më bëra një vit punë në Porto, dhe aty ka qenë në kudra ime e pare kalitjes, duke edhe libresën time të punës unë e kanë hapën në portin detar. Dhe më vjen mirë që punëtori i djeshëm Bujar Qesja dhe gazetari sotëm ka marrë shtys nga i kolektivi mrekullueshëm i portit detar të vitit 1969-70. Zoti Bujar, ju keni punuar në media në shkruar radiofonike dhe televizive, para dhe pas viteve 90. Cila ka qenë media që keni patur më për zemër? Televizioni, radio? Edhe disa tipizimi që më ka bërë, me trajtojnë si gazetari i tre gjinive, pra i të shkruajtorit, viziv dhe i të folurit. Por, para 90-ës, kanë qenë me gishet e dorës, organet e medjave,
kishim një televizor shqiptar, gazeta sporti shqiptar dhe Radio Tirana. Plus unë kam pas dhe angazhime tjera me organet tjera të shtypit të kohës, si revista dhe organet tjera të njërës, si Gazeta Bashkimi, Zëri Nis, Gazeta Puna, e tjera. Por për mu mbetet shumë e dashur gazetaria e shkrua. Mi gjithë atë është vështirë që në gishtet e një dore të përcaktosh kush është më rëndësishëm, kush më domosdoshëm. Pra dora ka 5 gishta dhe mu më vjen mirë që të tre e gjenit i kam dashuruar, pra ndaj dhe i kam lëvruar majhë pasion dhe majhë dashuri. Të maturit me gazetari do mos doju vën kontakt me shumë njerës, breza dhe karakteret ndryshme. Sa miqësi kanë lindur nga këto kontakte? Po ja, juve, në fillim më bët një pyetje që nga urime kë mund dhe qonë. Urime kanë qenë pa fund dhe kam bërë miq në gjithë Shqipërinë. Jam dje shumë i lundur dhe i gëzuar kur kaloj rrugës edhe thonë oj televizorit, oj gazetari. Kjo nuk ka ndodhur vetëm në Durrës, po do të them në gjithë Shqipërinë. Ma dje edhe kur kam qenë në Itali dhe disa rrugë jashtë shtetit, kë migracioni shqiptar më ka folur duke të njohë dhe të panjohë. O, këtë gazetari jonë, dhe në të gjithë kam djerë knejsi, kam djerë atë që unë jam përpjekur një të shërbej njëzve, të shërbej njëzve me modesti, me përullësi, dhe kam marrë shpërblim në ato. Pra, ma do mene që knejsi më të madhe, ku do që ndodhës, në shdo ambjent, të rëthë njërës, qoftë edhe publiki thjesht, qoftë edhe kolek, po edhe njërës të profesionëve të natyrat ndryshme. Para viteve 90, keni mbajtur dhe pas, sigurisht, keni mbajtur postën e institucione kulturore, jeni daluar për aftësi drejtuese. Disa nga emrat njohur të skenës që kanë spikatur në fakt gjatë atyre viteve, keni ndonjë mbresë të veçantë nga kjo periudhë? Mbresë veçanërisht kam dy momente. Vite 88-90, ku unë kam drejtuar Pallatin e Nia, dhe kena pas një grup të shkëlqyer humori, duke ju bërt njërë që dhe vetë Fadilasa është ka dal nga levizja amatore, të grish nga kërë institucion, dhe gjithë aktorë të tjerë të njërë që gjithë në skenën profesionistë, Aleksandër Mësiu, ka dal nga Pallati Rinia. Ka qenë anketa më autoritare në Shqipëri, me shumë frekuentim, dhe në një konkurim që pa të nëbonë rangë republike, Pallati Rinia zoni vendin e parë. Dhe këtu kam patur bashkëpunime të natyre ndryshme, unë do t'jatë betëm një rast. Agron Laka, që sot është shumë i njohër, ka qenë student në atë kohë dhe prisën e pa durim të ftohi në Pallatin e Nia. Dhe kishte shumë knejsi kërë i debutonte në të fillimet e vetat të imitacionit në Pallatin e Nia. Që aty kam patur miqë. Po kështu edhe Bujar Qamilin, këngëtar të njohër, Shkodran, Bashkim Alibalin, që unë kam patur koleg, që ka qenë drejtori i Vasit Shantës të Shkodër, po kështu Kiqo Fotjalli, cili nuk jeton ma, spikeri njohur i Radio Tiranës, i cili ishte drejtori Ali Kelmendit i Parë Kulturës në Tiranë. Kemi patur shumë miqësi me Cekën e Beratit, sepse këto i ftonim me Ermira Babaliun, këngëtarin Pogadecare, dhe mjaft këngëtar të tjerë të njohur ku Durrësi ishte bërë qendra që ne këto i ftonim. Po kështu këtë përvojë trajtova edhe në vitin 2002, kur e mërova drejtori Pallatit, më fal drejtori i Teatrit Aleksandër Mësia, për qendrën kulturore, kur tentova të lidhem me figura të tilla si Petri Garizën, drejtori i Pallatit Anton Zako Çajupi, Teatrit Anton Zako Çajupi të Korçës, me Agim Qeriakin dhe Gjevdet Ferrin, drejtues të Teatrit Popullor, me Agron Dizdarin apo Isa Alibalin, drejtues të Teatrit Migjeni në Shkodër, me Klajdi Markun dhe Heria Rondon, drejtues të Teatrit të Fierit. Pra, dhe tentuam së bashku të ndërtojmë bashkëpunime shumë interesante, se dhe me regjizorin Andonis Filipi, për të krijuar bashkëpunime dhe shumë premierë të Teatrit Aleksandër Mësiu kanë rrokur bashkëpunime me Teatrin Kombëtar dhe me këto teatra. Këtu të rrokim angazhimin e Tinka Kurtit, të Roza Anagnostit, të mjaft aktorëve tri të njohur, që për më nga e skorë nuk po e përmend emre, duke krijuar reputacion të fuqishëm të Teatrit Aleksandër Mësiu. Këto ma do mene janë mbresa dhe emocionet veçanta dhe një bilanc pune të mija që drejtuesi këtyre institucioneve kulturore.
Vitet e fundit, ju kemi parë të përkushtuar edhe sportit, si publicist dhe gazetar. Keni shumë miq në radhët e sportistëve të brezave të ndryshëm? Fillimet e mia me sportin, do të theksuar, janë pasionante. Po duke qenë se sporti, arti dhe kultura janë gjeni shumë publike, dhe me këto kam gjitur shumë veçanërisht me sportin, ku transmetimet nga njëra ndeshën tjetër në fillon e vitin 1988, ndërsa angazhimet e mia me sportin janë diku nga vitet 1970, dhe duke patur parasysh 2016, në bje 26 vite. Pra 26 vite pranë mikrofonit të Radio Tiranës, është më shumë se sa një kënaqësi, është më shumë se sa një privilegj, dhe natyrisht duke qenë kaq aktiv pranë këtij mikrofoni të magjishëm, do të bësh edhe miq, do të bësh edhe miq nga radhët e sportistëve, nga radhët e sportdashëve, nga radhët e specialistëve, që janë trajnerë, drejtues të fizikulturës dhe sportit, po edhe drejtues kryesor të nomenklaturave si dje, që drejtojnë pushtetin lokal dhe qendror, si dje ashtu edhe sot. Po me gjithë kam qenë shumë i barabartë, jashtë politikës, afër moralit njerëzor. E kjo është një kënaqësi tjetër e imja, të cilën unë për ditë e vjel, si thot populli, e prek. Dhe kjo më bën që të bindem që 65 vite të mia vërtet nuk janë shumë. Kushdo që ju nje, ju mban mend si një person me natyrë aktive. Pavarësisht viteve, ju jeni ende i angazhuar në jetën kulturore të qytetit. Cili është sekreti i që ju mban në formë? Sekret të nuk ka. Këtu mbi të gjitha përpiqen të jem modest, duke qenë i bindur që këto janë detyra që çdo njeri do t'i plotësojë. Ja thash dhe një herë dhe po ja përsërisë se nëse i kam kryer mirë apo jo mirë, apo me mangësi, atë është publiku që mund na gjykojë, po unë kam patur vëmendjen që ti kryer sakt dhe drejt dhe të kemë obligime sa më korrekte. Sekret tu nuk ka, tu është pasion, punë, mundim, kokulje, për të bërë mirë atë që di të bësh më mirë, të bërë atë që bërë mirë, atë që bërë mjaftueshëm, ta bësh akoma më të avancuar dhe atë që se ke bërë mirë të dish ta bësh të mjaftueshëm. Pra, në çdo moment ky profesion ka hapësira dhe kurrë nuk arrihet optimalja. Gjithçka nuk është absolute. Prandaj, duke studiuar, duke lexuar, por duke qëndruar shumë mjaft njerëzve. Kam ka bërë edhe të jem njëri me sens mase, të jem njëri publik, po dhe të rrëdhe një humor të këndshëm, zbavitës, duke e prekur më mirë atë që kam krijuar në jetë, aktivitetin e larmishëm dhe shumë korrekt dhe njerëzor. Për të ndalur tek familja, jeni bashkëshort, baba dhe gjysh. Angazhimet tuaja ju kanë marrë nga koha që i duhet i dedikoni familjes? Angazhimet e mia si çdo njeri që do raportet e veta, të krijimtarisë, të ndjekjes së shumë aktiviteteve, pothuajse kam qenë me çantë krah, duke pasur pranë dashurinë e dy vajzave të mia, Nerionës dhe Jolindës, të gruas time që jam i njohse Kostandinës, me cilën sose mund kemë hangër një drekë të aman, pasi sa ulesha me mreshtin telefon, duhet transmitojshë, duhet iksha në për stadiume, për palat e sporti, brënda dhe jashtë dursit, në për aktivitete të natyret të ndryshme, dhe këto vërtet më kanë obliguar shumë, po më ka lidhur akoma shumë me familje. Njëri ju po të gjej kohë, asnjëherë s'kam qenë dakord me atë gjam i zanë. Asnjëherë njëri ju nuk është i zanë kur do t'i trajtoj gjërat një loj dhe në kohën e vetë. Ashtu si kundë dhe me mesën time Geanën, për cilën vdes kur të popullë, është një tjetër kapitull që unë hargjoj kohë për të marrë dhe me te. Me këte vajzë 50-qare, mjaftë inteligente, si mjaftë të të vegjel sot, dhe që uroj gjyshi që të jetoj asa të marrë pjesën dashmën e saj, si një mundësi e vetëmja maksimale që mund të mjaftë jeta. Këta do të thonja, asaj fjallë mund të kemi së të dushë. Dhe për të mbyllur, besoj se keni akoma shumë vite për para. Keni projekte cilat doni të realizoni, cilat janë ëndrat në sirtar të Bujar Qeses? Ëndrat sirtar. Planet e mija, inshallah do të kemë mundësi të realizoj, dëshirë kam. Kam në plan të botoj disa libra,
Bi, kam botuar një libër për historinë e sportit tursak, kam padur disa studime të kulturës e të sportit, por edhe qka kam unë në vëmendje time si plane të afërta, të botoj disa libra, disa volume, kushtuar historisë e sportit tursak, protagonisteve, figurave sportive, pasi jam autor, jam pjestar real, i mjaft dukurive të historisë të këtij sporti, ku mjaft veteran kanë vdekur dhe unë kam dorë shumë materiale të tyre, kujtime, të cilat nëse do t'ja bëj të njohur publikut, do të jetë një ndihmës e jashtëzakonshme imja në funksion të intereseve qytetarit të Tursakit dhe të historisë të këtij qyteti. Faleminderit. Faleminderit juve.